Po, domethënë janë kështu. Po, po, pse, kjo me Laertin s'është e vjetër. Po, me mi pas kali, mend që ka Laerti, unë ja lej ujkut me më hangër. Kupton? Ai është një pijanec i keq, është një njeri që s'ke asnjë lloj virtyti të mirë me marrë nga ai. Është shembulli më i keq i dështimit nëse do me e ndjek dikush. Kështu që, ata me dash me dije që ti i din ai, që s'i din të sakta, vetëm të ngatërron, futesh në Google, Edhe mëson kështu. Po. Ai nuk ka nuk nuk ka shembull. Kështu që loja loja vazhdon tani. S'ka, domethënë, mos më fal, nuk të fali, mos i fal. Tani është Kuptove, zimi pak. Kështu që ajo e pe se çfarë lloj vepra, çfarë veprimesh bën, çfarë lloj fjalori ka që Po, po. Përmend tani. Unë e di shumë mirë se si ja përmend ti babën, edhe pse nuk e ka në jetë, je vajza e tij, je mo vlla vajza e tij, ça po të djeg ty tani? Të djeg ty që i ke prindit gjallë, që thu, o prind të filanës, merrni, hajde merrni ose hajdeni përgjigjuni për Po të. ça është ajo? Ajo është për të dhëmë, se ata janë gjallë. Kurse ti ça po i thu, o goca filanës, je mo vlla. Po pra si thot ajo, hajde merrni thot atë. Po pra. Ça kujt ja thot ajo atë gjë? Hajde ne merrni se kjo është vëllësirë, kjo është dyrësirë. Ajo ka një gojë të pistë, ajo është shfrytëzuese, ajo është, nuk di domethënë, nuk di domethënë shembullin më të keq që ka edhe që tregon.